Mbyllja e papritur e grevës së urisë në ditën e 31 krijoi jo pak mister në publik. Mediat dyshuan në skenare dhe negociata të ndryshme në lidhje me ishte pëndjekurit, por një nga grevistët, Besim Valteri, rrëfen pra një report arsyet pse greva u mbyll. Një tjetër ishim për me vazhdu. Me vazhdu grevën, po. Të pak të ditën e premte. Të pak të ndërit premte. Ato qëllimi është arrite. U lodhën ata edhe. Vetëm me vdekë, fillun kështu gjonë, që mas janë një orë, dhe rreth është gjeni katër, dhe është. Ne për të përçarë nuk e përçarë më, dhe është. Po që e puna për dalë. Për dalë, dalim gjithë bashkë. 5 herë, i se që përgëma në shpi, hajnë nga pak. Shumë mirë, nga dalë. Për mu nuk është herë e parë. Kështu, në mëngjes në ngrevistët e fundit, rënë dakord që të dalin së bashku nga greva urisë për të mos lejuar një përçarje në kauzën e tyre, pas 31 ditë vuajtjesh presioni dhimbjesh fizike, e mbi gjitha, dërmim të shpresës. Ata janë të gjithë në shtëpitë e tyre dhe Valteri tregon se një edhe rregullat e ushqyerjes pas një greve urie, sepse kjo nuk ishte hera e parë, e ndoshta siç thot ai, as e fundit.